Një dit pasi gjukata civile e Tiranës njohu zyrtarisht statusin e kuvendit të 11 dhjetorit të thirrur nga ish-kryeministri Sali Berisha, ditën e sot me antar të grupit të ri Themelimit kanë shkuar sërish në selin e PD. Ishte deputeti Flamur Noka, Belind Këlliçi dhe ish-deputeti Klevis Balliu. Noka ka deklaruar se tashmë Partia Demokratike do t'i kthehet normalitetit. Nga selia e PD-s ku inspektoi dyert e blinduara, Noka u shpreh se javën e ardhshme do të mblidhet edhe grupi parlamentar PD Foltore për të përcaktuar agendën parlamentare. Dy janë mesazhet që mund t'ju përcjellim. I pari, bunkerizimi i Partisë Demokratike, i dyti është rrugën me çdo demokrat nga më i thjeshti në bazë deri deputetët në qendër e kemi së bashku pas bunkerizimit të partisë. Kjo seli do t'i kthehet normalitetit, aktivitetit normal. Kjo do jetë e hapur për çdo demokrat. Kjo periudhë që ka kaluar do t'i përkasë së shkuarës, do t'i hidhet pas. Nuk do të dëshiroja që as ta kujtonim këtë situatë që ka kaluar Partia Demokratike dhe Demokratët. Do të shohim përpara të gjithë së bashku, sepse nuk mund të rrim peng i ideve të bunkerit, as i mentaliteteve të vjetra të përçarjes do të bashkohemi dhe betejë do të jetë me regjimin për të arrëzuar një regjim që po ju pi gjakun shqiptarve, një regjim që në asnjë vend të Europës nuk ekziston në këtë formë kaq mizore sa këtu në Shqipëri. Zoti Noka bashkë me bravat dhe dyert të blinduara dhe rap dhe termi lulëzim bravat, pa që më vjen nga komunikimi në sotë Berisha. A ka bënd më për lulëzim bashkën në PD? Në Partinë Demokratike ka vënd për çdo qytetar të lirë të këti vëndi i cili nuk pajtohet me regjimin dhe është kundër këtij regjimi. Sigurisht nuk do jetë parti më as e bravave, as e blindave, as e dyerve të mbyllura. Është parti e dyerve të hapura, sepse si parti e tillë është themeluar në vitin 1990 dhe është rithemeluar në vitin 2021. Kjo forcë politike e hapur për të gjithë, për Lulzim Bashën, i cili do jetë një nga kolegët tanë dhe për çdo kënd tjetër që është do t'ja kontributit të partijës.